Mirëmëngjes nga Bresja Fushë Kosovës. Lulet për 8 mars pas këlbet, po bon mi mbjella e tash. Sot është treg në Bresje. Me qepë vendore 1 euro kilogrami. Koha pranverës kur fillon mu mbjella dhe qepët me 2 euro gjysë e gjini rabagjiki në Bresje. I kini vendor të Pestovës, ku ka ro dëshmor Zahir Pajaziti. Dhe patatës po shiten 3 euro gjithë ky thes. Edhe patate vendore të Pestovës. Që këta të ardhën prej Llapit, festa Bajramit po afrohet, ka 20 euro i gjeni, lloj lloj kini me zgjedh. Secili ma i bukur se tjetri. Edhe gjinga 40 euro çifte kini. Këta janë për jeshit bukur. Prej Podujevës Hudra vendore ka 6 euro kilogrami antibiotik. Edhe pasuli është vendor, 4 euro e gjys. Tash kush ka me mbjall qep, ka 2 euro e gjys. Që edhe qep kuqe. Kush ka me mbjall patate, që me 20 cent e gjini, veç a doni me punu. Agri. Agri, po. Gjeni këtu që i lejthi e but me 3 euro italiane edhe të tjere 2 euro gjys. Me që vendore kini thesin 50 kg me, me 18 euro. Që edhe grun për me zi ashyre 1 euro kilogramin e gjeni. Te djathi lopës vendor 5 euro i mirë si Ducati. Që vezë fshati 5 euro, 5 copa 1 euro i gjeni në Bresje në Fushë Kosovë. Të gjithë sa, sa me të gjeni këto. Që çarapat marune ka durt e nënve tona 5 euro, si përpara, çarapat leshit të janë shumë më të mira se këto që vi blem në për këtë plastik. Altin të ky jarani që ble zakonisht e gjanit mirë me 15 euro, që e bjell. Dore, që sa që ngërrit. 5 euro. E ka thy vendore. Kom thyë vendore. Ja, ty të lumë. Koha për me mbjall pemë, veç a doni me punu mi mbush oborët, gjitha i gjeni këtu. Moll, kumëll, dardh me 2 euro, pa edhe qershinë e kini 5 euro. Ha. Fidanishtja Dreniki. Tremja, komuna Ferizaj. Prodhim Oh, vendor. Ferizaj, he boc. Edhe numret e fidanishtës Dreniki që vinë nga Ferizaj. Veç e thirrni këtë djalin edhe veç a doni me mbjall. Që qershi e mirë 5 euro. Edhe qumshti veç po shitet, i ardhën prej fshatit për Podujevës 2 euro, ndërsa kumshti 1 euro. Veç e, e vloni kos të mirë, kos e gjize, djath mundi me bohe. Pula italiane që çdo ditë dëvojnë, edhe vezë të mira, 11 euro e gjini copën, që nuk rritën shumë, po vezë drek, dark, mëngjes, veç a doni me hongër. 320 voë i bon në vit një që si lloj pule e vogël, italiane. Ka maraka dhe në plumba, edhe plumbët mund i gjini në Bresje të Fushë Kosovës me 10 euro, që sa të bukur, po edhe me 5 euro tjerë i keni. Këta i kanë përdora gjatë demonstratëve ku i lëshojshim. Edhe leporushët. Isa me fshia borrin e gratë kur u qoshin mëngjes nusët me mëngjes e bojshin akull akull oborrin. Me një euro e gjysë i gjini në treg të Fushë Kosovës. Nuk shes une, atë ka, ka ra mallin e fshi. Atë mirë veç gjini edhe këta i gjini në Bresje, këta të kuqtë i kini 2 e gjysë, kush han djeks, një qitë gjithëve 4 euro. Që edhe ftojt që dallon, do me thënë, dallojnë prej grekëve e turkit, janë ma të vogjël, janë vendor, janë shumë shëndetshëm që me një euro e gjysë. U, çfarë reçeli. Para luftës bonim reçel me këta. Çdo vit. Spanoci njerëz. Që edhe spinaq tribarit madh Lipjanit, prodhim vendor, veç a ka kush ju qet pitën. Tash po thot curri. Dhe kep i kini 2026-ës, tubin e mirri me 1 euro, dhe që ja grini pitës. Për molla prej Pejës, molla vendore, 5 euro e gjeni arkën. Ah, po, plot, plot. Edhe gjizë vendore me 2 euro. Veç a ki speca me kombinu. Ja dhe draza 1 euro e gjysë në aksion i gjeni në Bresje, plus rrushin 1 euro e gjysë. Edhe spinaqe i ardhën prej fshatit Mamush, Mamushalit, veç tash dalin për edhe 1 euro e gjysë. 1 euro e gjysë qesja. E qep? Si po 80 cent. 80 cent. Gjysë hidhe po. Si tjetër e tjetër. Plot qesje. Të vendor prej Shqipërisë, do me thonë, kush i ka pa në internet, veç janë të punua me të kanë dalë në treg, i gjenin në Bresje në Fushë Kosovë një euro e gjysë. Sallat, kos, tarator. Në rrugë me shumicë Ekstra vend. Sallatat 2026 që pi reklamon Curri, me 1 euro e gjeni copën. Edhe ma të mira s'ën gjeni askund. E draza edhe këto prodhim të ardhme prej Shqipnisë, 2 euro copa. Nëse e keni pa ndriçim hysën agronomin i poston në internet. Një nga perim kultura që së shit si vjetë është lakra. 20-25 cent. Që qep vendore 70 cent. Nuk dita që ti përrejnë. Që 50. Që tuba e përrinit 1 euro. Trangujt prodhim vendor edhe këta të ardhën. Që edhe specet 2 euro, veç nuk janë ende prodhimi jonë. Edhe domatet 2 euro. Këta janë turk, këta janë punëtorë si Mamushali që janë në Kosovë punëtorë. S'merr spinaq, ky e ka më të mirin, a? Si lupçit. Unë pi voglisë një. Ah, bravo, respekt. Sa bjashit? Një euro. Një euro. Kilogram. Ma shumë, po, po, një Po, euro. po, po. I mirë, freskët. E sallatat? Sallata Një euro një, dhe sallatë. A dhe sallatë. Domatet një euro. 10 kg për vetëm 3 euro, veç, veç në Kosovë ka kështu. E tani po thoni jo për majnë shtrajt basulën, jo kështu. E, ta, e, e këti shami bota, tash ku me lënë këto? Janë që ty këtyre pulëve. 7 euro e kini copën, edhe për mish, edhe për me vojt. Jo, krejt mish janë. Ky ka ardhur me shite, kthehet me vezë tani. Plot vezë. Pjesa e teshve. Janë shit pas luftës deri në 2000 euro që bojshin reklama, jo ashtu, jo kështu, sot kanë ra që me 100 euro, 80 euro mirë. Pastaj në general me bo. E këto të voglet i kini me, me 20 euro që. Këto në kjo shis 20 euro. Jemi mujin e Ramazanit edhe Bajramit, koha bukur, marsin në Kosovë. Që edhe kjo pjesa e teshve, ku zakonisht blen gratë, janë ma marak me dalë në treg. Kine ka marak në radio të vjetër, e ka studion, gjinin Fushë Kosovë, edhe kësi të vjetër. A, din më se janë dëgju radiot për pora, a një gjatë luftës mo, a, va, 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 va. Për mjeshtrit gjitha që, ki, që kanë atë vogjël. Struga. Bishtat shatit me marue të furkit për para pleshti kanë përdora dhe kanë qenë zanatlit mëdhaj. Këto veglat gjitha në përdorim kanë qenë. Kush ka ditë me punu. Këto tash zakonisht mi marrin për muzeum e pi vendosin. Vagollët çift, mashkull e femër, komplet me 40 euro. Që do? Zonë, ka një aure ki. E komuqe dhe zonë vetë. Ja, kjo në zonë, çka, për di me ngjyra Po, ato me Ja, ngjyra. në këto më. E kjo sa? Si masi Edhe të pesh. njëti zgjedhë. Ja, para- pa para, Jo, po ka shumë të jo, asnjë se kam të Shme ndryshë 30 ditë, çka po. Ma të vogël se që ky janë. Mujt në ja. Dhe libra gjeni që është lexu shumë, shumë përpara. Tash pak kush lexon. Ismet Begu, Ekonomia Ndërmarrjes, Fakultetit Ekonomik. E, zoti masë. Ta shkret në internet. Kimia, Shems Tezaki e ka kry kimien. është fakulteti i vështirë. Dhe policia në detyrë që kujdeset për rend dhe ligj, pasi parkohen keq, në treg, këta kryjnë punën e vet, respekt për policin. E tash po ecim, ditë e bukur ishte sot. E dielli shpërëzon. Re që çdo pranverë kur vinte, gratë u qoshin shpijet mi ly. Do më thonë original që shkrinjet, qesën e kini vetëm 5 euro. E gjani. Oh, hajde Kosovë, bre. Ranin e shiti njoni 60 euro, po se me shku për ble një mjalë të ky arone e gjini 15 euro. Respekt! Faleminderit. Shimi. Respekt, tonë duhet.